Drejtori i policisë së Tiranës Sonin Voca i ka kërkuar deputetit Flamur Noka që të lirojë rrugën para gjykatës së lartë. Kjo pasi në kërkesën që është dorëzuar në policinë e Tiranës nuk ka qenë sankcionuar bllokimi rrugës. Sipas burimeve të policisë, protesta do zhvillohen në hapësirën e trotuarit rreth parkut Rinia pa penguar qarkullimin. Ndërkohë deputeti Flamur Noka deklaron se policia nuk ka marrë asnjë mas dhe nuk i ka lejuar që të ndërtojnë një skenë ku do të flasin protestuesit para gjykatës së lartë. Ai thekson se kjo është strategji e rilindjes ndërsa shton se nuk do të tërhiqen nga protestat dhe mosbindja civile.